Sebastian Vettel do të nisë dipari në çmimin e parë të madh sezonal të Formula 1 që do të mbahet të dielën në pistën e Albert Park në Australi. Gjermani kampion botën në fuqi ka qenë më i shpejti nga të gjithë provat zyrtare me makinën e tij Red Bull. Falkos 1 minutë 23 sekonda e 529 mitat. Një kohë shkëlqyer kjo e Vettel, i cili ka lënë shumë prapa në vendin e dytë Lewis Hamilton me McLaren, i cili i ka mbyllur provat zyrtare me 80-at më shumë. Nga vendi i tretë do të niset Mark Webber i Red Bull, i cili ka siguruar kohën e tretë më të mirë në prova, duke qenë vetëm disa të qindat më shumë se sa Hamilton. Radha e dytë do të kompletohet me një tjetër makinë McLaren, pikërisht Jenson Button, që do të niset nga vendi i katërt. Ecuri shumë e keqe në provat zyrtare e makinave Ferrari, teksa Alonso do të niset vetëm nga vendi 5, pasi koha e tij ishte shumë e ulët, plot 1.5 sekonda më pak se sa koha që dha Vettel i vendit parë. Ndërsa për të konfirmuar problemet e makinës italiane, mendoi Felipe Massa, i cili arriti të marrë vetëm vendin e 8, duke u kaluar madje edhe nga Petrov dhe Rosberg. Në shtëpinë e Ferrarit janë të gjithë të shqetësuar nga kjo nisje shokuese e sezonit, pasi mendoi se Ferrari do të ishte problemi numër 1 për Red Bullin, e cila me sa duket për momentin do të ketë rival vetëm McLarenin. Zhgënjyese edhe paraqitja Michael Schumacher me makinën Mercedes, i cili do ta nisë nga radha e fundit çmimin e parë të madh sezonal në Formula 1 që do të mbahet në Melbourne.